Vuani nga tensioni i lartë i gjakut, kjo pije në kushte shtëpie do ju shpëtojë. Nuk ka një listë të ushqimeve të shëndetshme ku boronica nuk bën pjesë. Ekspertët besojnë se potenciali i pabesueshëm i shërimit që kanë boronicat vjen nga antioksidantët që reduktojnë inflamacionin. Ju nuk keni nevojë të konsumoni sasi të mëdha të boronicave për të shijuar përfitimet e saj. Është e mjaftueshme të pini një gotë boronice të freskët çdo ditë dhe menjëherë do të vëreni ndryshimet pozitive në shëndetin tuaj. Kjo pije përmban boronica, një banane, kos dhe spinaq dhe është e pasur me kalium, probiotikë dhe nitrate dietike. Përzini një filxhan boronica me një banane të zhveshur nga lëkura, një gotë kos, një filxhan spinaq dhe vendoseni në mikser. Konsumoni dy gota çdo ditë dhe presioni i gjakut do të normalizohet brenda një kohe të shkurtër.